أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm e këtij xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marrim nga libri Riyadu Salihin të Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat ja ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot me lejen dhe ndihmën e Allahut të Dhul Xhelali ve Ikram, vazhdojmë me hadithin 497. Që nga fillimi i librit, ku Imam Neveviu rahimullahu ta'ala thot: Wan Khalid ibn Umair al-Adawi qal: Khatabana Uthbatu ibn Ghazwan wa kana amiran al-Basra, fahamida Allah wa athna alayh, thumma qal: Amma ba'd, fa inna ad-dunya qad adhanat bi surmin wa wallat hadha'a, ولم يبقى منها إلا سبابة كسبابة الإناء يتصابها صاحبها، وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها، فانتقلوا بخير ما بحضرتكم، فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلقى من شفير جهنم فيهبي فيها 70 عاما لا يدرك لها قعرا، والله لتملأن أفعجبتم. ولقد ذكر لنا أن ما بين مصرعين من مسارع الجنة مسيرة 40 عاما، وليأتين عليها يوم وهو كذيذ من الزحام، ولقد رأيتني 7 مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى كرحت أجداقنا، فالتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك، فأتزرت بنصفها واتزر سعد بنصفها، فما أصبح اليوم منا أحد إلا أصبح أميرا على مصر من الأمصار، وإني أعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا. رواه مسلم. نرفع خالد ابن أمير العدوي رحمه الله تعالى تلثت Njëmajti një hudbe, Utbe ibn Ghazwan, i cili në atë kohë ishte emir i Basras, udheqës, guvernator i Basras. E frandoj Allahu dhe ladhruj atë, pas e tha e më pas: kjo dunja shumë shpejt ka me përfundu, ka me ne kjo i shpinën. Prej saj ka met atë sa mbetet në gotë prej ujit që njeriu e pin zakonisht, nuk ka me të fundi enës i gotës, dhe shumë shpejt do të kalon një botë që s'ka përfundim. Andaj kaloni nga kjo botë në atë botë me të mira që i keni pranë jush, se na është të regu neve se do të hudhet guri 70 vjetë të poshë në gjehenem e s'ka me zonë në fund. Edhe këtë gjehenem ka me qenë imbushur me njerës. Apo habiteni. Në është rëgu gjithashtu se gjenneti nga një skaj në skaj në tjetër ka 42 ecje, dhe do të vjen një ditë që do të ketë kalabalok të madhë në dyrt e gjennetit. Isha i 7 prej muslimanve. Nuk ishim çka me hangër përveç gjetheve, deri sa në u bon goja nga mbrenda këtë vara. E kishim një përhur, e ndajtëm 2 pjesë, me një pjesë unë e mbulova avretin tim, pjesën e tjetër dhash Saad ibn Malikut, ai ta mblon avretin e tij. E sot të gjithë na jemi emira në për qytetet e ndryshme të botës islame në atë kohë. Thot, kërkoj strehim të Allahu që t'jam i madh në vetën time
Et jam i vogël të Allahu. Utbe ibn Ghazwan, për herë të parë, në ka ardhë ky sahabi, mas 400 e kusur haditheve. Utbe ibn Ghazwan, ibn Jabir, ibn Wahb, el-Mazeni. Quaj, kunjën e kishte Ebu Abdullah ose Ebu Ghazwan, ishte sahabe dhe transmiton të hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I ka transmitu 4 hadithe, transmiton muslimi dhe 4 sunenet prej ti. Ishte prej të parve që u bo musliman, edhe përmendin këtë hadith isha i shtati në mesin e sahabeve. Dhe të rëgon jetën e vështirë që ka jetu musliman në fillim të islamit. Ka qenë shumë dvarfur, s'kam pasu shqip për mëngron, për dalim për neve sot, që të mirat, jo që të e projnë, por janë bodu më thonë stërnë garkese jona. Hajshim gjethë, jo njëherë, po vazhdimisht ta që goja nga mrejnë në vukin dëvarë. S'kishim tesha për me veshë, roba. E ato që kishim i dashim me zvete, gjysmën, unë e gjysmën shok jem, me mlu avretin, jo një shka më tepër se kjo. Utbe ibn Ghazwan ishte për atyre sahabeve që i bëni dy hujrejta. Hujrejtën e parë i bëni në Etiopi. E pastaj u këthin Medine, u këthin farnin meket e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pastaj i bëni hujrejtën e dytë për në Medine. Dhe Medine pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vllazëroi me Ebu Dujanën. Utbe ibn Ghazwan bën një hijrat kërë kishte 14 vjetë dhe ishte prej sahabeve të njohur si gjuet dhe më thonë si shënjestar të fort. Ishte pjesëmarrës në betejën e Bedrit dhe të gjitha betejat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pjesëmarrës në betejën e Kadisijes me persianët nën komandën e Sa'd ibn Abi Waqqasit. Edhe çdo herë që muslimant shironin një vend tjetër të ri, Omer radiallahu anhu këtë e bënte emir të atyre vendeve. Mes vendeve që shiruan muslimant ishte edhe Basra, ku e bëri aty Omer radiallahu anhu udhëheqës të Basras. Basra është në Irak sot. Madje ka qenë edhe në tokat e Hindis edhe tokat e Persis, do të çdo kohë që muslimant kanë deportuar, këtë e kanë pasë si njëri të aftë e të shkaftë prej muslimanve të parë dhe i kanë dhonë pozita të udheqës. Pse? Përshka këtë asketizmit të madhë që ka pasë. Edhe pse ki ishte i pari i Basrës, emir i Basrës, nuk ishte shpit vetën Basra. Nuk boni shpit vetën. Për mësme, u mashtru me të mirat e dynjos. Ishte ai kur edhe në Basra, boni planifikimin e qytetit, edhe ndërtoj në më thonë gjaminë e madhe të Basras. Pastaj, ishte i gjatë, ishte i bukur, dhe një ditë për ditëve vendosi me shku në haqë. Dhe lasi za vendës të ti, me Gjashi ibn Mesud, dhe do thotë pastaj, e la Mughiri ibn Shu'ben imam të muslimanëve në xhami. Dhe pas këtij udhëtimit vdiq Utbe ibn Ghazwan. Po pse vdiq, thuhet nga friga që kishte prej pushtetit dhe përgjegjësive që kishte. Edhe tha, o Zot, mos e shkoj në haxh, mos e kthem më përsëri në Basra, e thuhet udhës u kthi nga haxhi. Vdes diku para Medinës ose në Medinë në vitin 14 apo 17 apo 20, siç e përmendin historianët, pasi që kishte bërë 57 vjet. E këtë pasurinë që e la
عتبة بن غزوان شربتولي تي سويدي يا شوي أميرت رضي الله عنه. برا نشيمبل بشيمبل بتندريتور تا مسلمان بتبار دشمي براكتيكا اه edukimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që u dha sahabeve edhe me fjalë edhe me vepra. Ata nuk i merrnin porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që me to me bo llafe e muhabet, që me to mi ka dhënë dikujt sa din apo sa nuk din, që thjesht me numrua si pjesëmarrin me gjizet e tia, jo. Pa ata që e mësojnë Mekën nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vazhdoi ta zbatojnë tërë jetën e tij derisa edhe vdish. Ishte shembull praktik i asaj që e bënin të gjithë sahabët. Edhe kjo është ajo që e ka veçu këtë brez të artë e islamit. Se ata nuk mësonin për debatu, nuk mësonin për të polemizu, nuk mësonin për me kallëzu se kanë dije. Jo, ata mësonin që ta zbatojnë atë që mësonin. Që t'i shtenë vepat e mira. Që ta rrisin vetën të Allahu. Jo ta rrisin vetën të njerëzit apo të vetvetja e tyre. Andaj, Utbe ibn Ghazwan e majti këtë hutbe edhe u tregoi i banorëve të Basras në atë kohë. Se kjo dunjo nuk ka vlerë. Edhe po të kishte vlerë, shumë pak kohë na ka mbetë neve në dunjo. Të gjithëve. Utbe ibn Ghazwan vdish 57 vjeç. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vdish 63 vjeç. Ebu Bekri në moshën e ngjashme, Omeri moshën e ngjashme. Do thotë jetosa të jetosh 50 vjet, 60 vjet, 70 vjet, që ajo është mesi. Shumë shpejt, kush i ka bo 30 vjet, edhe gjysme i ka mbet. Kush i ka bo 40, edhe qereku i ka mbet. Kush i ka bo 50, edhe pak i ka mbet. Kush e ka lu 60, në më dhonë këtë që jeton, fazla jeton. Deshtëm në për nuk deshtëm, një ditë shumë shpejt, këtë dë një kina mbetan. Sta vetë në kush. Ande qëfar në gjike ka ti, edhe për të kishtë e vlerë, më mashtru më të pak vite që të kanë vetë, e me humë këti jetën e ahiretit përstaj. Andaj, u tha se këtë dunjo shumë shpejt ka me përfundu. Dhe thë nuk i metet askujt për gjithmonë. Dhe njeriu, masi e kupton se këtë dunjo ka me kalu dhe përfundu, nuk duhet më marrë me te. Nuk duhet më mashtru me te. Por duhet shka, më ja këfi shpinën, edhe më morë me atë ku kime shku, atje ku kime mbet gjatë, atje ku kime jetu jetën e vërtet. Andaj, e soli shembul, pijen që e pijen njëri në gotë, ujë qoftë apo qka do qoftë, e shumicën e ka pi, pak i ka mbet. Jo që të kush e kryin ketë, shumë kushit e dhe jetë pa pija e pika e fundit e ujit. Andaj, pak të ka mbet, mës lejo që kjo pak që e kije, me të mashtru e mësë me fitu atë madhen edhe të shumëta. Pastaj, përmeni se nuk duhet muhabit në këtë dynjo. Edhe me mendu se këtë dynjo s'ka fund. E këtë angazhimin tonë me bo për këtë dynjo, por do të vazhdimisht me pas parasysh se mund befason fundi. Me të ardhë papit e pakujtu. Parashtot pyti, a je i përgaditur? Edhe cila është ajo vepër që keme martin me veti, ku të kalosh nga kjo dunjo. Këtë kjo, që me lonë pashpinë e dashurin për dunjo dhe mashtrimin me te, e me umarë me përgaditje tona për në ahiret. Pastaj e përmendi gjehenemin. Që ka ndëgju nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se nëse hudhën gjehenem një gurë 70 vjetë, zbret të poshtë edhe akoma nuk zbret në fundë. Edhe kjo gjehenem ka më mushë. Mirësi e përmenë Allah u surën kafë, ka me thonë helmin me zitë.
Aka hala. Aka hala. Askush për neve s'ka drejt me thonë, valla, ka më mu gjehenemi për qafirave, e më shërikve, e s'ka ven për neve. Jo, jo. Gjehenem ka ven sa të dush. Allahu në rujt. Askush për neve nuk ka të drejt me preashtu vetë vetën prej kësa gjendje dhe kësa situate. Sepse, se cili, Allahu në rujt ka mundësi me pas fundin e keq. Përveç ati që bën dua dhe bën punë të mira që Allahu më na rujt nga fundi i keq. Ky xhenem me këtë madhësi që 70 vjet udhëton guri e nuk zën fund, një ditë ka më mush. Andaj tha e fa ajibtum au çuditët, është për të çudit. Është për të mërzit. Është për të shqetësu. Nuk është çështje e lehtë që duhet me kalue lehtë. Andaj, e përdori këtë pyetje, e parashtoj për me e potencu se duhet besimtari me qenë i vëmendshëm edhe më rujt për gjehenimit. Pastaj, vazhdon me të regu se edhe gjenneti që është i madh, si e përpëshkruan edhe Allahu në Kur'an, o gjennetin ardhu e semavat u lartë gjenneti cili është i gjërë sa qetja dhe toka, po edhe ati ka me pas kalabalok. Edhe pse ka ma shumë dyrë se gjehenemi, edhe aty ka me pas kalabalok. Se që ka marrë momenti, dhe dhe me pritë rënë, me hi gjenet, edhe pse dyrë të gjenetit loja të hapu në krahë në krahë sa lindja dhe perendimi. Për me e kuptue se edhe për gjenet duhet pun. Po pun të tona, nëse janë të voglat, qesin me pritren. Nëse janë të mdoja, të jazakonshme, ato të shtim paren. Atërë hirë në atë VIP klasëm, që s'ki nevoj me pritren. E të ashti, zgjede, gjime qenë. Me konë dy njo, në të bim, ki qef me qenë vip, me pas hymjen e veçant, ku s'ka rend. E pra shumë të pytja për gjenet, a e po gati me hika dhip dera. A po thua atje veç të hi gjenet, s'ka lidhë se pres. Sot do shtë a thua kështu, po nëjse t'i miron pishman. Nëjse kime thonë, ah, t'i kisha bon e punë të mirë të madhe, që sot mësë me prit këtë rend, se vetë pritja e rejt me hi gjenet, është një loj shqetsimi, një loj sikleti, një loj vështirësie. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do e bëri të qartë në përmes këtij transmetimi që transmeton Utbe ibn Ghazwan se xheneti edhe pse është i madh ka me pas boll për te. Dhe se xheneti edhe pse është i madh ka me pas boll për te. Do edhe në xhenet edhe në xhenem ka me pas boll njerëz. E Allahu na ruan nga zjarri i xhenemit dhe na bën për banorët e xhenetit. Ama veprat tona janë ato që në qenë gjenet apo në qenë gjenem. Jenë ato që në bëjnë me hi shpejt gjenet apo me pritë rëmë. Edhe andaj sot, se si për njëve ka mundësi këtë punë me përcaktu, me rritin e veprave të mira dhe rritin e kualitetit të veprave tona të mira me cilët do tjeti kënaqur Allahu subhanahu wa ta'ala. E ka përmenë këtu një fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kedhidhu min az-zuham. Gjuha arabe, shumë herë, edhe vetë si shqiptim i fjalëve jep kuptimin e vetë. Kedhidhu min az-zuham, më shumë kalabalok i madh, shumë njerëz të pritren me hi në gjennet. Që me kuptue edhe nga shqiptim i fjalëve, se s'ka me qenë shumë letë, ka me posë vëshësit e veta. Dhe në këtë gjenet, që ju dini shumë mirë, i fundit që i në te, do të ketë sa dunjoja edhe 10 herë ma shumë. Mirë po, edhe këtë gjenet du të meritohet, edhe këtë gjenet du të punohet për te. Nuk barë muslimoni me mashruve të vetën. E më mshetë në mshirën Allahut subhanahu wa ta'ala, e me mendu se, ajo ka më mjaftu. Jo, duhet aqë sa ka malë për gjennetin, aqë më të i bëdu të angazhim.
kur ki një qef, një dëshirë, ti e gatshëm shumë sakrificë me bo. Edhe nuk nalësh të punu për më arritë qëllimin ta. Kushdo me shëtit, e din se udhtimi i ka përshëtit e veta, e din se ka kufi, edhe kalabëllëk, edhe kontrol, edhe probleme, por a i kur dënë me shkundikon, këtë ato i dukën pak për balë knatsis që ka me fitu kutarije në Stambol me shkua, ose kutarije me keme mërije. 4.500 km e ka prej shku për edhe në Mekë. Kur njëse të gjia me shku në Mekë, edhe pse një natë flenë në hotel e një natë flenë në autobus, me raki, qefi për me mërin në Mekë, nuk e një lodhjën. Ashtu edhe udhëtimi besimtarit për xhennet. Kur e ka qëllim të vetin me mërin xhennet, nuk një në ai për lodhje. Nuk nalët ai udhës me met Stambol, apo me met Damask, apo me met Naman, se është njësë me shku në Mekë. Edhe besimtari, i cili dëmë me mërin xhennet, nuk nalët stacionet e dunjas. Mu mashtru aty me knasin dhe mërisi që jep dunjoja. Po ec e vazhdon edhe nuk nalët. Pas një përshkrimi që e boni për gjehenemin dhe gjennetin, tha otë me më nga zvani, e kalzon gjendjen e vështirë që kanë qenë muslimanë në fillim të islamit në Mekë. Për shkak të presionit, për shkak të bojkotit, për shkak të pengesave që vishin kurëshit për balë muslimanve. Thot isha i shtati që kje përnu islamit, shikon? Ishte dëmëllon prej celulave të para. Ishte prej të parve. Dhe bashkë me Hatijë radhiyallahu anha, me Aliun, me Ebu Bekrin, grupi i parë që janë bo musliman, para me ndosë që farë mështësie kanë mëjtë me pasë këta. S'kishim që kam me hangër, a ishim gjethe. Gjendja jo në fështirë, s'kishim që kam me vesh, e ndani veshen me zveti, vesh me mlua vretin e mafë. Gjendja e fështirë. Mirë po, kur të futet akide e në zemën e besimtarit, nuk i le përshtypja ti presioni i dynjos, e asë mashtrimi me dynjo. Krasoni ketë edhe krasoni me të vetën. Saher në bëmaki neve, nëse pak Allahu në e qelë dynjon, me haru Allahun. Dhe me haru ahiretin. Nëse pak kena presion e dynjon, më njëherë, largomi për gjamis, largomi për hoqës, largomi për punëve të mira. Pse? Kena presion. Edhe ata kanë posë presion, mirë po, i kanë rezistu presionit, edhe që kanë qelë, rezultat i asoj varfënia ekstreme, po s'ka pos gajle. Merësi është Allahu me koni knaqën me ne. Merësi është që na të Allahu të kemi pozit të lakmushme. Merësi është që të Allahu të kemi shpërblimin, se dynjas i bëj balë. Pse? Letjet fështirë, letjet rëndë, janë ditë nëmrume, kanë me përfundu. E slejojmë na me upë ahiretin, përshka këtë disa ditëve me vështirësi dhe të lashe, që kina pasë. Mirë po, shikoni ta shka thotë këj. Jetoni mjetë të vështirë, s'këshim shka me hongër, hanim gjethe, s'këshim shka me vesh, i ndonim veshet mes nesh. Mirë po, se cili për neve sot, që në konë fillim në gjendjet vështirë, jemi sot mbretër, jemi sot udhëheqës, jemi sot pushtetarë. Allah është i drejtë. Se cilit ja pagun mundit. Hoxhës, që ja ka gajle islamit, Allah ja pagun mundit. Puntorit, që e jep djersën me fitu riskën, Allah ja pagun djersën. Intelektuarit, që lodhët me marthimu popullin e vetë, Allah ja pagun mundit. Muslimani që sakrifikon për fejnë e ti, Allah ja pagun mundit. Ja e të mirët e dynjas, para se më janë dhënë të mirët e ahiretit. Andaj, kër i thamë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse Allahu i jep besimtarit për të mirëve të dynjas, qka është ka, mos është paksimi se vapit ahiretit, jo, tha, dhe kjo është myshde e përshpejtume e Zotit për besimtarit në dynja. Allahu ja pagun mundin besimtarit.
edhe i jep prej të mirave të dunjos pas një mundje dhe angazhimi. Prej kohës që u bo musliman Meke, edhe dhe kohën kër u bo guvernator i Basras, kanë kaluar ma shumë se 25 vjetë. Ma shumë se 25 vjetë. Nëse ka qenë për të parë vendim në Islam, 13 vjetë Meke, 10 vjetë Medine, 23. 2 vjetë Ebu Bekri, Khalife, 25. Ki kohë në Omerit, në Djalon, ka qenë u dheqës i Basras. Dhe më thonë, mas 25 vjetë dhe është, e sigur. 26, 27. 25 vjetë punë, angazhim, sakrificë, lodhje, djersitje. Mas 25 vjetëve, Allah e ka boke. Mirë po, pëso është bëhë pushtetarë, s'ka ndryshu. Së shmashtru me dy njënë. Bile, bile, ju ka du bara me ronë tash, se sa të kalu me kërë koni varfën e bëhë pushtetë. E tha, masi tu këthi për haqët, o zëtë, mësëm këthe bo atje. E tha në rebatë, dhe të moment, Allahu ja mori shpirtin edhe edha amanetin dhe shkete Rabbul Alemini. Sot të nështë e kundrë ta. Në iqë pa punu, këna qef me fitu. Iqë pa sakrifiku, këna qef me pas. Iqë pa angazhu, këna qef me marë. Së shmërësia e meritoj, se meritoj. Ta marë, unë. Ta kemë une. Unë të knashna. Unë të shioj, ose të shioj të minjët e dynjosi. Këti ja dha, Zotë i dhëmë gjëra, pe e lipë. Kje kishtë e galja dhe mundoj kemi ikë se përgjësie, edhe pse, ku do që ka shkua i ka investu, thanda, e bo një plan urban të Basras, e bo një gjamin e madhe, dhe mund, e menagjës si është mas mirë ti e mundshme. Nuk ishte mangësi në punë në ti, ama, nuk dojke që angazhimi ti, sakrificët ti, të shpërblejt në dynjo. Por, e kishte qef me rakë shpërblimin në hirët. Normalisht, kur të regonte për vete, e për mente dhe e nënkuptonte dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur s'kishte çka me hongër, kjo s'kishte çka me hongër as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur s'kishte çka me vesh, këta s'kishte çka me vesh edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A dhe që dhe nda, grupa e parë në Islam, e kështu e kalum na, kështu i kalum fazat e para, dhe i risa dhe mund. Ishta i shtati për muslimanve. Që të regon, dhe dhe paramendoni me qenë në botë, shtatë njerës të besimit në Allahu Allahu Gjelal. Jo më një qytet, jo më një fshat. Sot dikush për vlazije me kumë një fshat vetë i duket vetja shumë keqë, shumë rëndë. Jo kaq, po me konë vetë, shtëpin e vetë që falët, i duket vetja shumë rëndë. Ani pse ka 1 miliard musliman në botë. Psa e shvet shtëpin e vetë që falët, i duket vëllë shumë zamet, kërkush nuk falët, se din ju sa vuj une për, po, është e vërtet. Ka vëshësi, ka të elash, ama, këta këtë botë ka qenë 7 veta. Jënë fshatin tanë, jënë qytetin tanë, jënë venin tanë të botë. Ama se kanë dalë angazhimin, aktivitetin, si është dopsu vullneti, se kanë hupit shpresën të esja për para e punës e islamit. Kanë punu, kanë dhënë mundin, janë angazhu, janë lovë, kanë posë tortura, kanë posë probleme, kanë posë sabër, kanë esë për para, Allahu dhu gjelë va ka dhënë. Që shme nove ti? I që po angazhu, po ulo? Zë ti së mund është mja obligu vetë vetës një punë të mirë, edhe me i netë asoj punës masë. Që shme nove që Allah ka me ta pagu i të mundit edhe sakrificën? Andaj, dhe në fund e përfundoj me një regullë shumë të rëndësishëm që unë edhe ti duhet shpesh mja thome të vetës. Shikush, unë me më nga zvanë, shiko me sfarë sakrificën, këtë betejat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka marrë pjesë. E disa beteja ka marrë pjesë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A e dini? Se dini? Pse? Se neve sot kemi qef veç me ditë anën e luksit, knatësive, të mirave. 25 beteja. Këtë këto ka marrë pjesë, plus edhe betejat mas djekës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe thëtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, zdo të kisha lanë asë një ushtri që është njësë në luft pa marë pjesë, për kisha gajle
mos bëhet ngarkesë për muslimanët. Do 25 herë ja ka ofru vetveten vdekjes për hir të kauzës, për hir të qëllimit. Sot ti një punë të vogël se në bën për Allahu subhanahu wa taala. Një sakrificë të vogël se në bën për Allahu subhanahu wa taala. Çish mendon ti me ta paguajtë Allahu? Me çka ta paguajtë? Për çka ta paguajtë? Çka është ajo që ti e ke bën? Krejt betejë ti ka marr pjesë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe mas ka vazhdu. Normalisht, pse shkon njëri luft nuk vdes. Sa e sa njerëzit tonë kemi qenë pjesë e UÇK-ve tona, s'kemi vdek pëse imi konë luft. Kemi mitë gjo. Zdes njeri pëse shkon luft. Zdes njeri pëse akim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kërë kam e gjallë që pastaj të shion dhuntin mire, po të mos lejon me u mashtru me ketë dhuti që ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe asaj duhet besimtarit sabër në momentet e vështira dhe të varfnis, aq më tepër i duhet sabër në momentet e bollokut dhe begatis. Bile, shumë më lehtë është mi bo sabër fukarallokut, se sa mi bo sabër zengillokut. Na jemi dëshmitar dhe shumë shokve dhe gjematit tonë, që kur ishin fukara, ishin pika e djalit, ishin takva, ishin musliman. Pak vaqeli Allahu dynjon, u hupër, u mashtrun. Pse se nuk e kishin sabrin e fukara lëkut, me vete edhe gjatë zengin lëkut. Edhe atë, jo ku me disa pasuri. Pak. Para me ndo, neve me në qenë Allahu shumë. E me në dhonë miliona që ka bua mina. Allahu na ruaj. Andaj, këta sahabe ishin shembull të sabrit në pasuni e në pushtet, si kurse e kishin sabrit në varfëri edhe shtypje edhe zullum që i bëhe atyre. Normalisht, e përfundoj thash këtë me një fjarë që është shumë e rëndësishme, edhe unë edhe ti, për herën ja kujtu vetë vetës. Mos me ndalon Zoti me u mashtru me vetën tonë. Edhe me punët e tona, shikon, kje që sa ka bo, prej fillim të islamit dhe në fund, sa ka bo, edhe ka nësë zotë kur, mos lejo, që të mendoj, se jam i madhu në vetën teme. Neve, me pak punë, kemi qef kitë të gjëra, me në qelë derën, neve, me në qelë udhër. Si mos në qelë neve udhër, në prishet qefi, se une kushet i kush jam, ku me di sa kom bo une, e tha, audhu billahi anna kuna inda nafsi adhima, Allah i mbrojt, me kujtu që jam i madhë vetën time, u ahim të Allah i sagira, por me kujtu që jam Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo është brenga që të me posë si për neve, pare ki, kerë ki, shpi ki, di që anki punë e madhe. Qa me nënë se jeti, kur kushe? Si do mësë se nuk e këta Allah u askush, po, këtë të si ki edhe je i madhë të Allah u, atëre po, kanë vlerë, ama si kërkushet e Allahu, s'kanë ku një farë vlerë, pasha Allahu. Edhe mos lejoni të mashtroheni me të mira që Allahu ja ka dhonë dikujt pa e meritu. E t'ju ngelet syri atje, e t'lakmoni atë, se të sështë më rënsi kush peneve sa është ingritu në dy njëmë, shumë është më rënsi kush peneve është ingritu në të Rabbul Alamin. E atë e mërvesh me i batetet tuja, e mërvesh me punët e mira tuja që i bënë, e mërvesh me sakrificën tonë që i bënë në shërbim të islamit edhe shërbim të muslimanëve. Lusim Allahun të nevdije dhe vishme dhe vepra të mira, si që të në fjarë dhe vepra. Lusim Allahun të abëm për atyruve besimtarve që galën kryesore e kanë që të mëdoj të Allahu, sëshme dhe nësi që fa pozitë e kanë në dënja. Allahu në më shiroft e në faltë, walhamdulillahi rabbil alamin.